Çfarë po ndodh lidhë kë? Mendoj që është qasje e gabueshme e kryetarëve dekve, sepse Lidhja Demokratike e Kosovës i ka organet e saj, ne duhet t'i trajtojmë gjitha problemet brenda organeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe jo përmes statuseve në Facebook. Ne dim që këto dek që po kërkojnë ndërheqjen e kryetarit Adigjiku janë pikërisht këto dek që udhëheqin me pushtetet komunale atje dhe që kanë dalë të tretat në këto zgjedhje. Prandaj, nëse dikush duhet të jap përgjegjësi, kjo përgjegjësi politike duhet të filloj kryesisht dhe fillimisht nga degët të cilët kanë dështuar në këto zgjedhje. Unë mendoj që Lidhja Demokratike e Kosovës në këto zgjedhje e ka pas mundësinë e artë që të dalë subjekti i dytë politik, po për shkak të sabotimeve të mbrëmshme politike, ne kemi këtë rezultat që e kemi. Prandaj Shkambe, kush i ka bërë këto sabotime politike? Janë kryetarët në fjalë që po kërkojnë ndërheqje, janë këta sabotatorët e rezultatit zgjedhor të... Ne kemi qenë pjesë e procesit zgjedhor, kam qenë kandidat dhe gjatë procesit zgjedhor janë plot prej tyre, do të thotë që prej fillimit, do të thotë edhe gjatë fushatës, me njerëz kanë thonë që ne nuk e kemi gjendjen e mirë, mënyrë që të krijojnë një opinion të keq të antarësia Lidhjes Demokratike të Kosovës, janë deg të cilat i kanë pushtetet lokale dhe të cilat kanë dalë të tretat në nivel nacional. Çfarë duhet pasoj tani pas kësaj e qartë? Po çfarë duhet të pasoj në kuadër të organizimit brendshëm të Lidhja Demokratike e Kosovës? Se nuk janë vetëm këto deg që po paralajmërojnë se do dalin, do ketë edhe deg tjera që do të